Ne hapim sot një njësi të dedikuar të aleatit për kartat e identitetit dhe pasaportat për atë që ndoshta është qyteti dytë më i madh mbas Tiranës, njësia 5. Njësia 5 ka kaluar nga 3 sportele në 8 sportele. Pra, thuajse kemi trefishuar aksesin të gjithë qytetarëve që marrin një shërbim në 4-5 minuta. Adresa korrekte është rruga Robert Schwarz tek shkolla Adzef Plumbi, pallati ngjitur me shkollën, do të thotë që për të gjithë banorët që janë familjar me këtë komunitet e dinë eksaktësisht se si do të mund të gjenë nga sot e tutje. Pra, largohemi nga radhët edhe kangjëllat edhe fluksi i njësisë administrative për të qëndruar po në të njëjtën njësi, në fakt afër zonës komunës Parisit, ku dhe densia është më e madhe dhe qytetarët e rinj janë më të shumtë, edhe ata që me gjatë pas 10 viteve duhet të ripërsërisin kartat për çështjet e mobilitetit dhe identifikimit janë dhe më të dendur. Kjo është arsyeja pse sot shpëton ky komunitet. Tirana thuajse ka kryer misionin e vet për të zhdukur radhët dhe për të ofruar këtë shërbim ekspres. Kemi dhe njësi 11 dhe pastaj gjithë Tirana urbane është sistemuar. Ndërkohë që me Tiranën rurale ne po i grupojmë tek qendra administrative më e afërt. Kjo është arsyeja pse tek rrethrotullimi i shkollës teknologjike ne kemi zyrën që ka bashkuar njësin 6 me 7 për ta liruar zyrën e kombinatit kryesisht për ndroqin, pezën edhe vaqare. Dhe besoj që me këtë frym ne do të vazhdojmë edhe në njësitë të tjera rurale. Kam ardhur sot jo thjesht për zyrën e re, kam ardhur për zyrat e reja që po hapen në Tiranë dhe shpresoj që me këtë ne po vendosim një model për gjithë Shqipërinë. Sipas motos që të largohemi nga zyrat e vjetra, nga kthinat plot lagështirë dhe pa dritë, drejtim të zyrave moderne, për arsye se ne japim karta europiane, por kartat europiane duhet të jepen në kushte europiane. Dhe kjo është motoja dhe mesazhi që duhet të përcjellim. Kam ardhur këtu për të falendëruar edhe për punën model që po zhvillon në Bashkinë e Tiranës dhe me thirrjen dhe me ftesën për gjithë kryetarët e bashkive të tjera që të mundohemi që në të gjitha bashkitë e Shqipërisë të arrijmë te ky model, është e mundur krejtësisht që të arrijmë te ky model, pra do të mundohemi që të arrijmë në të gjitha skajet e Shqipërisë me zyra të këtyre standardeve, me qëllim që qytetarët marrin një shërbim europian, siç thash për të marrë një kartë europiane. Me hapjen e dy qendrave, njërën këtu pas kompleksit Kika dhe tjetrën në Kodrën e Diellit, besoj që qytetarët tani më e kanë shumë të qartë që kompania aleate është kthyer një aleate vërtet e interesave të tyre.